Parashikimi i motit, rënie e ndjeshme e temperaturave, vendi ynë do të vazhdojë të ndikohet nga pothuajse e njëjta situatë meteorologjike në mbizotërim të motit të kthjellët si dhe rënie të mëtejshme të temperaturave në vlerat minimale. Prezenca e ngricave të forta në akset rrugore kryesisht përgjatë relieveve malore si dhe mjergull në zonat luginore. Era do të fryjë me drejtim Verilindje, veriperëndim me shpejtësi mesatare nga 1 në 5 metër në sekondë, ndërsa në bregdet era arrin shpejtësi deri 11 metër në sekondë, duke bërë që valëzimi në dete të jetë i forcës 1 deri 3 ballë. Temperaturat parashikohen në zonat malore minus 4 deri 4 gradë Celsius, në zonat e ulëta 0 deri 11 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare 2 deri 12 gradë Celsius.